Valla diyor, bak lan diyor. Afiyet ha. Makarum çepesin mi diyor. Eki çak sayet net keçe. Bana bu ayrı çişeli. Hani yer. Pak bir aksa ispini sem ka mor molli për naimin. Po ku je mor ti mot is jekon pasha zot. A je lul? A jo. Sim kon se kom pozi problem. Ha. Jo met pak er. Taksista s'po morën se mbërsh dhe këtu. E din që ti të sjavja porët kërë. Po? Autobusat po më zbresin që të në veternik. E, ju më vanu pak. E ku mori kjerë që ato maru, anaj me kompleni Golf 2. Oooo, qëfar kjerë dhe? Golf 2. E, s'po të vje mare me vëzit Golf 2? S'kam shka bëjnë anaj, elon e kam qef me ble, Mercedes, Citonin, Audi, po specjet, me kushtë njeri, so komu të si, 2, po, vish, kërësura me s'me i s'kom. Po vjen atë më mështrujt gjithë këtë burë për autobusit, anaj. A, e për që e bleve këtë kjerë? Po e mora, anaj, kjerën, tash po të ka të zëjmë, do mos ka të mira i kish. Po? Dritat, dishka për mund nga i ke po kryesoria mirë. A me sa dyre bleve Golf 2-shin? Me njo, valohi. Kështë bre me njo? Me një derë. Ku ka Golf me një derë? He, mëna e, o, kesh pasha zotin me blefi digjore, vish një derë për më qilit. Se e shëferi. Tjera tic, me një derë. Golf që hojnë atë së në mshelin, që të ja lidhe me dry e lo kry puna. E pëse mërë këtë farkeri? E mërë a vish thasht dal me një femen, adi mes me dal me autobus a kom që shto. Pse, a ka një femen hale a si del me Golf 2-sha? Po tje di qëpar femen, e kam qësi e ka qësi ftyre si të Golf 2-shin e ka vëllaj atë. Qëta me s'pëm dojnë femenat e mira në ima? Jo, kur pa shfa zutin. Pse, a ke dosh një femen? E, ma në ima s'ma përmenë, se më shti një... A di që shpëm dridhe trupi. E kom dosh një shumë, po mla. Pse t'la? Po mla, na ima se... I shkonë jo që shdove, u më tratoj kësë 2 minut. Fal një herë, thash po, dikur u më derë që to. Mu ka mush mene, ne, që shka po të thamë. Ndit, sodit, nuk ka femen që nuk e tratën frajerin e vetë. Jo! Ku së tratia o të shku në për rejtet sociali. Jo! Jo ba tis dikur gjonë se tis as TikTok s'ki. Ha? Po më po më i rishë që qës janë femna së kur cigare, dhe dikur ta pish më argju. Ha? Se mu e ty na kish marë pusi. Se? Veç kishin ka grot me në padal për dhe një bukë kur t'ish këthy në gjyshtë. Dhe shma mirë mirë që që qimë që cigare, që shpa kurvoni është na imi. E së herë t'ka tratu dhe tash vish në filter t'kish mitë. Ta kishin hargju, ta kishin bosë, e jo që me ta hargju, po ta kashujnë. A di që filtera që kashujnë dhe katonorë edhe e gjujnë. Me nja katonorë, ta vinim që atë smenë. Katonorë, po veç i shkollu. A, i shkollu? I shkollu. A i hon shkollë t'ja? U valoj, për rajnë, a i mëse. Jo më ka shkollë, pas më ka shku shkollë a hiq. Hiq? Hiq, me zërëm qeshin. A nuk më sejshin? Shfarë, bëna e më dejnë klas 4, mi zjekëm su. Qëllat janë durë, qëllat komë, së një sejshin. Dejnë klas 4. Po? Ta një shkollë të mes me dejtë tete, ne këmë su që lama djahta që la shmajta. Në fakultet më zemësova, ku e kam kryt, edhe diplomova, shkova në komunë, hina, në shkollë, më shtënë në shkollë të mes, ma pa jam shim tash për marak. Jo. Po, po shazut. E që ka fi mësën fëmin ti? Po ti mësën e më që shtë që lama dora shmajta djahta, me shku me vetë për menë që ti din. Që shtu mësën e? Po që të shku mësu edhe vetën, ma mje nuk di. Se me ta vesh me ty, fale, ti përshëndetje dhe këta i kam kolegë. Kolegja po shka bibjebre bashkëpunëtur. Bashkëpunëtur. Se me ho kolegën me kënu zdi, që shini miri, ajni mirë, Ljura, një konktori Irina Paskar, të na i ri se kjo kënër mëti. Multidimensionale, a e kuptante? Jo, valohë, a ma përkëthe për naim? Unë jam në zërë, kur të folë naimi, do të ma përkëthe miria. Kur të folë miria, ma përkëthe naimi. A mon regullje, që të mune ki ka një zgjidhje? Multiperformant. Ma në rëjke pa. Ashtë qka është multiperformant? Ha! Multiperformant. A i bjen pianos, a i bjen saksafonit, a klarinetit, a këndon për mërkullin. Cilo saksafoni, bre? A i me buqë si të qelën, a ke përkullin. Qelën, aaa, që ato është të rezim. Ato për u për masë, fërë që një frimë për bërë. Oqaja, që e ka pravu, po që e ka qitë. Me le herarë opi pravimit. Edhe kur shka ishë atë në pravim, për saksafon, a di ku për të qëshën masë pori, dhe për të eshtë një këthev këndej. E ke shërruve? Ja, ta matë mirë, 70 metra. Nëse e kima gjanë së këndej, më së të njënit. X-rosët, të rria dhe ne. A këna i qënë kërën? Me në imin halo bashkë. Po më diris atë jom gjallë, nuk e kam nërmen mu largu pritina. Trenti, shko s'bani Trenti. A një ti për qërën rjetët socialin mund, shko s që 50 vjetë i halo me tonë. A hinë mund, mundo, më martu, mundo, halos... Ka pebrele, po ti... A i shika,
Gjithmonë është ma e vështirë ajo që është ma e pamundur. E ato të pamundurën... Vëllo, e ke qilun ato... tarak se e ke qenoha. Tarak? E që të pëndoke që një qilun tarak me tarakesha. E, dhe s'ka pësë asë kësën për të ljenë. Që shka më thamë? Hajde. Derkje femne. Me bukra në Balkan. S'po të vjerë me more kush me të po me tonë? Po më kishë orë dhe nëllë të me ka përdore me do në qytetë, po. Pse morre? E që bre ti, be ti pi vjetër, që shka ba tha miri? Ti pi vjetër! E dhe që në dike, ke ti pi vjetër, po ti një që u jeshku e ke blek. Që shka ba tha? Valoj, ma miro me të po, me gëllë dështë sa me në ma bozit. E që ti ka për gjoje, me gjithë për gëzë një hosën që jetë në unë atë më ka shtetë që të jetë. Qka të ishtë me thonë? Pa Jo, nuk më i pa ta. Eh? Nuk më i. Graj, nëjnë, ta ka lozë duhet, për ta e të zërë. Graj! Graj! Më falin që më hita pak, që ku më po më, ti pak deshte me bëmat më shërë, e morë pak me na imin kam të. Ha, apo më gëti shka porë, zërë. Fol, ka që për mune i sanë se ta nuk u krytë. Jo, gëllë me fol, kesh ty shë në gjitën të qia. Ta ka lozë duhet, i bade hova. Fol, qka? Me ma bunit mirë, bë nëjnë. Qfar të mirë? Jo, morë. Me ma gjitë kërën. A me ebë kërën, tanë ka me dollë me një femën sëde. Qka me bonë për ty? Ma ebë gu, Mercedesin dalë me i femën sëde. Mercedesin me i femën? Po. Pse, qka donë me bonë me tonë? Po dalë se e kam gëllë dysh. Po? Ju që dishka. Po, akumulatorin ma kanë vjellë. Aha! Ma kanë shita ta të gjordë. E pëse s'te e blenë akumulatorin? Sko poro në e më pasha zutin. Me konë të ere kësha gjithë që ore. Se në akumulator, ule, bandash, radi, kur s'blejmë. Që parkujmë dikën në parkim kër s'ko kamera, me atë nëzirin, aj... Me goja ngre ule, noftin. Po, ka qilu dit, thash, më mbo mirë, më malon Mercedesin. Vesh të dalë me tonë pak edhe. Jo, na e. A një tërti pu? Një, bavallaj, a përse që e këmë qitë veshin që atje te, jo? Jo, jo, s'ka problem, s'ka problem. Jo, s'ka problem. Dalë një herë me tonë dhe... Veç rruju se po ma grithë. Ja, heq me stanin. Se qëre amësu me gollë dësh, na imë marët i gollë dyshin. Jo, që apëm vynë me gollë dyshin. E, ko ty Mercedes, na imë po t'kazaj pëm duke përshovi shkullovët. A? Apëm vynë me gollë dyshin, në të vëzhrez, në ka akumulator. Jo, me shtu i lez, hajtë të hypit ti të shtu i njeri jashtë ti. E, kush me shtu? Ti e valohi. Jo. Se jo? Pa e ki burku se shtu i regote të ta shtu i A njësër suola i le miri? Jo. Ti shty pak, na imi shty pak, dikun pa dhe i skoqore. O dhe? O se që të më të fuë, se edhe të kërët të mos të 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 Ma ka grisë trunin! Miri një s'ke qito edhe na jem studiol dojë se ka... Po, ato a? Qa shtu thoi gjithë? Zakoni, shka dhe zënë të mëzëjët pake... Në regulli e me... Këpër shonë, se ma kjerin, hej! Aj që ta këthej, më s'kini qebe... Në përmasën kjerin. Ko, ko! E, se më prish në akoni, jo për të shka po... Dhe të vinë mjerë të mund zëj pa. A më këthej ma kjerin! A më i me dolja shkufinit me qëto letra? Bumë. E, haj që ta këthej, pro. Falem njerë, nja dyzit për se më këthej. Ma më kjerin, hej! Nja dyzit për se këthej. Alo, naj! Një fakt, se kom një piti për ti, për të kaki që e ki ka të kom që është do, apo dama... Si ma ne kënd. Si ma ne kënd, pane, ajde një sfilat, ajde. Jo, jo. Jo, sfilat do la boj dikush tjetër. A ke fol me Melosin që a kom në akumë sotë? Me Melosin kom me fol që tash, sepse unë jam shumë e lumëtur, si kur krejt stafi i Odeonit, që Melosin, tash e tutje e kemi pjesë të stafit të përjafshëm Odeon. Melos, njështë të orë, për të vetën herët tash. Qysh pëndjesh, hajde me duaj. Unë emocione kom, po lumëturia po mdoket edhe në ftyrë teme, po shihet që unë jem maj lumëtur se ju. Ti emocione ke, po na ovacione kemi me po. Faleminderit. E besoj shumë... Nga të tja është e imja që jam artone, po besoj në rrethin tim familjar, jeni kon edhe jashta skenës, kur ju kum taku, jeni kon shumë veçantë për mu. Edhe sa her ju kum pa, ju kum komplimentu edhe ja u kum thonë. Është të vërtet? Në takimin e parë, në realitet, me Losi, a ju kujto që nga ka zhjith problemin, se kishte rëzik mos me mujtë mjanis as muzikës, na i ka gjithë kablat, plus ishte normalisht edhe saksafonist, edhe klarinetist, edhe këngëtar, qysh është poli performant. E të qapë do në në kënë usante? Une,
unë kam shumë këngë të mia që i kum bë edhe i kum lënë me flajt i thash edhe mirijes, i kum lënë pak gjumë. A ke fol me to? Kan flajt më shumë se ç'i duhet. A do na vizë? Tani ku a ti vizua? Konga jamë që kum bë vet, edhe vin melodike, edhe tekstin, edhe ju kum ra instrumenteve vet është çika e mamit. Çika e mamit. Sot do ta kërkoj. Jera për ty me lëm.